Kemi ndjekur së bashku këtë përmbledhje të bukur të këngëve dhe hiteve shumë të mrekullueshme të Betime Zylalit, e cila tashmë është me ne në studio dhe do të flasim gjëra gjatë për shumë gjëra, meqense i ka munguar televizionit 21 që një kohë gjatë, edhe pse intervista e fundit ishte para disa javëve, por ishte shumë e shkurt, kështu që i premtuam njëra tjetrës që do të flisnim pak më gjatë. Mirë se erdhe Betimet, falenderoj shumë që erdhe nga Gostivari, ti je pjesë e emisionit Pastel. Mirë se u gjeta, ndihem shumë mirë në një atmosferë kaq festive këtu në studio, ju falenderoj. Faleminderit shumë. Atëherë me që e pe dhe ti këtë përmbledhje, e diskutuam që nuk është se ke ndryshuar shumë në pamje, po si të do këty ndryshimi nga ajo video e vjetre festivalit Nota Fest? Në fakt është një kohë gjatë, aty kam qenë 19 vjeç, ka 9 vjet, edhe normalisht kur e pash i kujtoj ato emocionet të atëhershme që i kam patur, ka qenë një emocion i papërshkruar sepse ka qenë festivali i parë që merrja pjesë. Edhe që u dekorova me çmimin debituesja më e mirë. Domethënë ishte era e parë dhe mora çmim, për mua ishte diçka shumë, domethënë një ndjenje lumtur e papërshkruar për atë kohë. E tash më rikthye ajo kur e pash. Nostalgjia pak, po. Me të vërtetë ndryshim për mua prej në atë kohë, sepse gjatë këtyre 9 viteve ka pas shumë ndryshime në jetën time. Edhe normalisht që kur e pash, wow, më njëherë, se kisha parë gjatë kohë atë video. E vërtet, po. Me që e dim se Betimja është një këngëtare që i pëlqen festivalet, do me thënë ke eksperimentuar me veten duke marrë pjesë në për shumë festivale, atë mungojnë festivalet në vendin tonë, me qenë se viteve të fundit vërtet, pas festivalit Nota Fest, nuk është se kemi pas një festival të madh në vendin tonë, ku këngëtarët mund të këndojnë, mund të vinë me këngë të reja. Si është e vërtet, unë mendoj që gjithmonë ka pas mungesë në Maqedoni për këngëtarët shqiptar për aktivitetet. Ne jemi munduar ta shfaqim vetveten edhe talentin ton në mënyra të ndryshme, duke bërë videoklipe, duke marrë pjesë në aktivitete të ndryshme. Megjithatë unë mendoj që ka mungesë, ka patur edhe vazhdon të ketë fatkeqësisht, sepse është shumë mirë kur ka festivale, të gjithë ne mundohemi të bëjmë më të mirën tonë për të dalë sa më mirë, edhe për të treguar atë zërin, talentin që kemi, interpretimin e gjitha, nuk mund t'i tregosh to diku tjetër për posë më mirë se sa në një festival, sidomos kur është edhe live. Megjithatë të shpresojmë që në të ardhmen të ndryshojë kjo gjë. E vërtet. Atëherë Betime, do të flasim pak edhe për projektet e tua të fundit, me çfarë je marrë, me çfarë po merresh aktualisht, për gjithë ata të cilët ka kohë gjatë që ju ke munguar në ekran, më thuaj me çfarë po merresh për momentin, cilat janë projektet për të cilat ke punuar dhe po punon aktualisht. Paka shumë kam qenë në rrjedhë se kam qenë brenda botës së muzikës në gjitha anët. Merrem me organizime dhe aktivitete të ndryshme në vendin ku po jetoj momentalisht në Gostivar. Projektin e fundit e kam lançuar vjet në shtator, Këngën të dua, e cila ishte një dedikim që këndova në martesën time. Edhe pas asaj jam marrë me zhvillim të aktiviteteve kulturore artistike. Në rastin konkret, dua të përmend festivalin për fëmijë që organizoj që 2 vjet, Gostivar Junior Fest. E kam organizuar vjet edhe këtë vit, që është një festival për fëmijë, edhe ka qenë iniciativa ime, kisha shumë dëshirë që të bëj diçka për fëmijët për ta treguar talentin edhe të kenë ku të socializohen, edhe ku ta tregojnë vetveten. Që mos t'ju duhet fëmijëve të udhtojnë në Shkup, të vinë të marrin pjesë në një festival, ta kenë vendin e tyre, një iniciativë interesante. Dhe kisha shumë dëshirë që të ketë edhe fëmijë nga Shqipëria, nga Kosova, nga vendet e tjera shqiptare, dhe kjo ka qenë qëllimi im. Kemi patur edhe këngëtar nga të vegjël, nga Shqipëria dhe Kosova, edhe ka qenë një atmosferë shumë e bukur. 2 festivalet kanë qenë shumë të suksesshme dhe fëmijët mezi po presin të vi festivali tjetër. Pra pretendon që festivalet të jetë tradicional, apo jo, ky është dhe qëllimi? Sigurisht, pastaj kam qenë në rrjedhë, kam qenë në përemisione, pak jam përkushtuar edhe te karriera e bashkëshortit për mbështetje, me qenë se është shumë i fokusuar momentalisht në karate, ashtu si që është edhe shumë gjatë vite. Prandaj dhe mungoj sot, sepse ftesa ishte për të dy, por ja që në pamundësi të vinte. Megjithatë shumë i angazhuar, sepse ka garat e radhës, të cilat janë të rëndësishme për vitin 2020. Edhe kështu, jam në rrjedha,
Jo atë shumë në televizion, po mundohem... Por që nuk ndalesh, Betimja Nuk punon... ndalem, jo, brenda muzikës gjithmonë, brenda artit. Po. U Betime, përmende që tashmë jeta jute ka ndryshuar qytetin, jeton aktualisht në Gostivar, ka pak vite që e martuar, më thuaj, sa ka ndryshuar jeta jute për këto vite, si po ndjesh tashmë në një familje të re, me Beratin e di që keni kaluar një periudhë njohje, por sigurisht martesa ndryshon nga periudha kur je vetëm në lidhje. Si do e përshkruaj ti këtë periudhë të jetës tënde, këtë ndryshim? Është ndryshim, është e vërtet. Për momentin ndjehem e përmbushur në gjitha anët. Ndjehem e lumtur aty ku jetoj, sepse kam bashortin që më mbështet në gjitha anët, familjen time të dytë që gjithashtu më mbështesin jashtë mase, më ndihmojnë në aktivitetet që unë ndërmarr dhe dua t'i realizoj, ose projektet, edhe ndryshimi është ndryshim. Fillimisht është i vështirë për t'jetuar në një vend të ri, në një moshë më të rritur, megjithatë gjithmonë më varet se si e bën jetën, se si e kalon një ditë të lirë. Unë e mundohem me Beratin sa më shumë ta shfrytëzojmë kohën e lirë që ka ai dhe unë për të çetitur, për të kënaqur së bashku. Edhe mendoj që në çdo vend, sidomos ku ka më shumë shqiptar, mund të jetosh bukur nëse din ta bësh jetën e bukur. Shumë e vërtet, më pëlqen kjo. Meqense të dytë keni profesionet ndryshme, një karatist dhe një këngëtare, dua ta di cili ka qenë çelësi i suksesit që ju ka mbajtur juve, e ka mbajtur pasionin tuaj gjallë, sepse shohim gjatë gjithë kohës shembull në Grand Prix, Berati ishte me ty në të gjitha evenimentet, ai të përkrahty dhe ti mundohesh maksimalisht që ti përkushtohesh atij dhe profesionit të tij. Cili është sekreti, Betime? Duan ta dinë gjithë të rinjt. Unë mendoj që ajo që e kuptojmë shumë njëri tjetrin edhe që jemi zhytur në botën e njëri tjetrit. Unë jam zhytur në botën e karates, që më përpara nuk e kam ditë fare se si është ajo botë. Edhe Berati është zhytur në botën time dhe tash na tërheq ajo bota e njëri tjetrit edhe kështu e mbështesim njëri tjetrin edhe mundohemi ta mbajmë gjallë çdo gjë tonën që na rrethon ne realisht, normalisht edhe ndjenjat. Sigurisht. Po për gjithë ata të cilët nuk e din apo ndoshta nuk e kanë dëgjuar, sigurisht duhet të ketë një histori interesante, si jeni njohur, cili ka qenë momenti i parë, të kujtohet cilat kanë qenë ato shkëndijat e para që keni thënë. Sigurisht që më kujtohet. Duam të jemi bashkë. Ne vajzat i mbajmë mend më shumë. Sigurisht, do detaj. Kemi qenë në Tetov, unë kam qenë në studime, Berati në studime, aty jemi parë disa herë. Pastaj normalisht që Berati ka qenë ai që ka insistuar. Unë në fillim kisha ato dyshimet e mia se shija që Berati kishte shumë like, shumë komente, shumë femra për rreth. Edhe kisha dyshimet e mia, pastaj me insistimin e tij u njoftuam edhe shkoi biseda më gjatë edhe erdhi deri te lidhja jonë. Po, pastaj e kurorzuat me një martesë parallore, një martesë e bukur shumë. Pastaj shkuam në gjëra më serioze, sepse ashtu menduam edhe gjetëm njëri tjetrin, shpirtin binjak. Dhe vazhduam me fejesën, me martesën dhe ku jemi sot ende. Po, e pastaj në mbrëmjen e martesës, në mbrëmjen më të rëndësishme të jetës së çdo femre dhe çdo mashkulli, vendose që t'ja dedikoje një këngë shpirtit, them kështu, është kënga Të dua, të cilën unë dëshiroj që ta ndjekim fillimisht, pastaj ta komentojmë se si t'erdhi ideja që pikërisht të krijoje një këngë, t'ja dedikoje bashkëshortit, dhe sigurisht ka qenë dhurata më e bukur për të në atë mbrëmje. Patjetër, dëgjojmë dhe flasim. Po, patjetër. Ndjekim këngën Të dua nga Betimja, dedikuar Beratit. Një këngë e mrekullueshme, siç është titulli Të dua, ashtu është edhe historia e përmbledhur në këtë videoklip. Më thuaj si e priti Berati kur i tregove se ke në plan të bësh një videoklip, një këngë që do t'ja dedikosh atij dhe një këngë që premiera do të ishte në dasëm, jo në televizion, jo në për media sociale, por në dasmën tuaj. Ishte vërtet një surprizë për Beratin, sepse ai e dinte që unë do këndoj në dasëm, mirë po nuk e dinte që do jetë një këngë e kushtuar ati. Dhe ishte diçka menduar mirë, një kolegi imi që kam punuar në Struk bashkë më motivoi për këtë gjë, tha pse nuk e bën një këngë ti personalisht për Beratin. Një shoqja ime ka bërë tekstin e cila me të vërtet është mjaft e talentuar, dua ta përmend Lugina Iron, të cilën e përshëndes. Edhe
atë natë, do më thënë, ishte emocioni veçantë kur u këndua, gjithë njerëzit e dëgjonin me vëmendje tekstin, këngën, interpretimin, Berat ishte shumë i koncentruar në atë pjesë. Pastaj më pas e kishim planin që me momentet e dasmës të përmblidhet si një lloj videoklipi dhe të finalizohet kënga, megjithatë mbeti më pas të bëjmë diçka më të thjeshtë edhe t'i shfrytëzojmë bukuritë natyrore të Gostivarit. Pra në Gostivar është xhiruar videoklipi? Është xhiruar realisht në Galiçnik, në pjesën malore. Pastaj kemi një pjesë, mos gaboj, në Mavrov, po, edhe një pjesë tjetër është në Vërtok. I kemi shfrytëzuar ato pjesët afër Gostivarit që janë shumë të bukura, edhe menduam që do dalë diçka romantike. Tham pjesën e darsmës ta lëm ta shohim si darsëm, edhe mos e publikojmë shumë. Po, e vërtet. Mendoj se një ide mrekullueshme, një videoklip që do të mbetet një kujtim i bukur edhe për fëmijët tuaj, të cilët do të ndjehen krenar për mamin edhe papin. Shpresoj. Po, atëherë Betime do të kthehemi tek jeta jote private, përmendëm se po punon shumë, tashmë je në jetën bashkëshortore, po cilat janë hobit e tua për gjithë ata të cilët nuk e njohin shumë mirë Betimen, çfarë Betimja bën në kohën e saj të lirë, kur nuk ka shumë angazhime, kur jenë qoftë në shtëpi apo ke thjesht një hapësirë të lirë, me çfarë e mbush këtë hapësirë, edhe pse sigurisht është e paktë. Mundohem ushtroj nga pak pianon, ushtroj zarin, lexoj libra, shëtis, shkoj vizitoj familjen time, këto janë ato gjëra që i bëj në kohën e lirë dhe shoqërinë sigurisht. Po si çdo vajzë e re, sa harxhon kohë, që na përmbushin përditshmëri dhe që kemi nevojë nga ajo puna e lodhshme, pastaj t'i bëjmë këto. Po, si çdo femër tjetër, sa i përkushtohesh ushtron fitness, sa i përkushtohesh pamjes, me qenë se me një bashkëshort futbollist, karatist, është sigurisht duhet pak edhe sporti, ti përshtatesh. Mundohem, edhe pse puna ime shpeshherë më merr kohë dhe në mbrëmje, përveç ditës, edhe mundohem t'i përkushtoj edhe aktivitetit fizik, aq sa ka mundësi. Po. Nëse gjithë ata të cilët e ndjekin Betimen në rrjetet sociale, e kam pas se ju kaloni kohë shumë bashkë, çdo hapësirë që e keni udhtoni nëpër vende të ndryshme, sa keni pasur mundësi këtë verë të pushoni, keni pas ndonjë destinacion ku keni kalu pushimet verore? Po, kemi vizituar Malin e Zi, unë nuk kisha qenë asnjëherë dhe kisha shumë qejf të vizitoj atë pjesë dhe kemi ndet 10 ditë aty, kemi vizituar vendet e ndryshme të Malit Zi, edhe në Kroaci pak. Kemi pushuar, Berati këtë vit kishte shumë qejf që mos udhtojmë shumë gjatë, diku larg, sepse kishte nevojë shumë për pushim. Maksimumi ka 2 javë brenda vitit gatise, edhe munduam që ta shfrytëzojmë maksimalisht, pushojmë, të kënaqemi. Po gjatë këtij sezonit dimrit, keni ndonjë plan, do të gjeni kohë pak për njëri tjetrin, edhe pse përmendet që edhe Berati, po edhe ti keni ato angazhimet tuaja? Po, vetëm për për festat e fundvitit, shkojmë gjithmonë diku bashk, festojmë. Pastaj Berati më njëherë ditën e 2-3, zakonisht edhe kur kemi qenë diku për vit të ri, ai nuk i ka lënë ushtrimet, sepse gjithmonë e ka një garë në Paris Premier League në kohën e fillimit të janarit, edhe mundohet mos e lë anash, do me thënë ushtrimet, sepse i duhet t'jeti përgatitur për atë garë. Edhe tash e ka mos gaboj garën shtetërore në 11 janar, edhe do shkojmë një 2-3 ditë, shpejt, pushim. Një escape, një zhdukje të shkurtër. Sa për të larguar nga venti, edhe sa për të shijuar diçka dhe ta shijojmë festat e fundvitit, edhe pastaj do vazhdojmë me rutinën. Po keni filluar tashmë përgatitjet në shtëpi, keni rregulluar pemën e fundvitit, shtëpinë e keni zbukuruar? Ajo është diçka që na përmbush në këtë periudhë dhe mendoj që është periudha më e bukur e vitit, është shumë e këndshme. E vërtet. Po Betime, me qenë se nga kënga të dua, nuk është se ke lansuar një këngë 3 gjatë kësaj periudhe, po përgatit diçka në vitin 2020, do kemi diçka 3 nga ti? Po, mendoj që verës do të ketë diçka të re në periudhën e verës, edhe pastaj kam në plan të shoh në festivalet që janë Kënga Magjike ose festivali
i televizionit shqiptar, të shpresoj, duhet përgatis diçka të bukur, edhe mos e lë anash sepse më pëlqen edhe live ta tregoj vetveten, më pëlqen më shumë emocioni live kur këndoj sepse playback. E vërtet. Po Betime, për gjitha femrat të cilat po na ndjekin në këtë momente, cili do të ishte mesazhi që ty të ka udhëhequr ndoshta gjatë gjithë karrierës tënde, për gjitha ato të cilat e kanë pasion muzikën, por që nuk e kanë guximin e Betimës që të ndjekin ëndrat e saj, meqense duam çdo të ftuar të lënë një mesazh motivues për gjitha femrat, por jo vetëm që na ndjekin. Patjetër, unë mendoj që të gjithë të rinjt, edhe sidomos femrat këtu në vendin tonë, t'jenë sa më të guximshme dhe t'i ndjekin ëndrat, edhe të punojnë fort, mos ndalen, sepse puna gjithmonë në fund ka rezultat. E vërtet. Kështu i motivoj dhe shpresoj që sidomos gjeneratat e reja t'jenë ata të cilët do na ngrenë edhe më lart vendin tonë, sidomos në shqiptarëve. E vërtet. E po me këtë mesazh të bukur do e kisha përmbyll, po të kemi një këngëtare që këndon aq bukur live dhe të lëshojmë pa na kënduar diçka është e pamundur. Kështu që do të kisha lutur për gjithë shikuesit tanë të interpretosh ndoshta një refren të shkurtër, të cilët çdo këngë që ti e pëlqen dhe e ke për zemër, live për gjithë shikuesit e Pastel. Me kënaqësi, unë kam shumë këngë të cilët i dua, më flen në zemër, po unë do këndoj diçka nga këngët e mia, tani për momentin nuk e di cilën në fakt. Nuk e di edhe unë cilën të të kisha dhënë. Okej, do këndoj pak një pjesë nga kënga Nuk dua, me qenë se kisha edhe e këndova dhe atë natë kur mora çmimin në Grand Prix. Po. Edhe është një këngë me të vërtet që bjen shumë shpejt në vesh edhe shumë e bukur si melodi. Në rregull. Kamera këtu? Këtu. Okej. Ose është treshi, po. Nuk i dua ditët në Hares, nuk i dua netët vet pa shpres, nuk dua jetë pa dashuri. Kur vjen në qyteti së më kërkon, as në vendet tona nuk kalon, shpirt nuk je më je veç bukuri. Nuk dua, kur natën ti më vjen. Nuk dua, ti prapo më gënjen. Besoj që mjafton. Falenderoj shumë Betime, edhe njerë për prezencën tënde, ishte kënaqësi që zhvilluam këtë bisedë të këndshme. Shpresojmë që viteve tjera apo herave tjera kur të takohemi, përveç se do të na vish me projekte të reja, të na vish edhe me surpriza tjera, ndoshta me një fëmijë, pse jo. Patjetër do ishte gjëja më e bukur, edhe pse jo, ajo është në planet tona më të afërta. Ju falenderoj shumë, ju dëshiroj shumë suksese, ty Flora Posaçëri, sepse e shumë e këndshme si prezantuese, edhe dëshiroj suksese sa më të larta dhe televizionin niseni gjithmonë që na jep mbështetje. Faleminderit shumë. Teleshikuesit, kënaqësia ishte e gjitha e jona, ekipit e emisionit tonë. Faleminderit edhe një herë shumë. Faleminderit. Atëherë miqtë e mi, pas kësaj bisede shumë të këndshme me Betime Zylalin, unë e përmbyll këtu këtë bisedë bukur për të kaluar dhe të ndjekim pak minuta marketing dhe rikthehemi për të vijuar me pjesën e dytë të emisionit të sonte. Kështu që qëndroni me ne dhe frekuencat e televizionit 21.